I ftuar në studio kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Edi Paloka, mirëserdhet zoti Paloka. Mirëserdhet Gjeta. Të doja një koment mbas deklaratës së kryeministrit Rama. E quan qiqra në hell kërkesat tuaja. Tani un vin nga Çad dhe komentet mund të jenë pak jo të përshtatshme për studion, sidomos kur flitet për hell, po ajo që zoti Basha ka thënë sot, në fakt nuk ka asgjë të re. Është thjesht një përgjigje ndaj reagimeve që janë bërë tashmë bajat të kryeministrit dhe gjithë entourazhit të tij, cilët sa herë kapen në një skandal, sa herë ju del në një njollë e zezë në politikën e tyre, gjithmonë kanë bërë këtë formulën e komplotit të atyre që zgjuan reformën në drejtësi. Sipas Ramës, edhe ata protestuesit e zharzit po marshojnë kundër reformës në drejtësi, edhe ai i përsekutuar që kishte hyrë në vinç sot me siguri ka qenë kundër reformës në drejtësi, Emerald, po vazhdoi për gjithë njerëzit që protestojnë këtë vend. Reforma në drejtësi është një gjë që është sqaruar më së njëherë. Dhe ajo që tha zoti Basha sot, thash është përgjigje ndaj kësaj propagande bajate të Ramës, që do të thotë se e para reforma ndërtësi nuk do të bëj ndryshimet kushtetuese, po mos votonim ne, po mos votonte opozita. Mbas asaj ndodhi ajo që të gjithë jemi dëshmitar, ligjet, 7 ligjet që duhet të miratoheshin mbas të ndryshimeve kushtetuese u formuluan nga majoranca në një formë tjetër që janë përveç se antikushtetuese, rikthejmë dhe njëherë gjendjen në pikën e parë të debatuar për këtë reformë, në pikën që gjithçka, gjithë institucionet nëpërmjet këtyre ligjeve kthehen prapë në duart e Edi Ramës. Kështu filloi reforma e përgatitur nga Fondacioni Soros dhe specialist Ramës, u kundërshtua nga opozita, u çua në Venecia dhe u kundërshtua edhe nga Komisioni i Venecias dhe dolëm tek ndryshimet që i votuan pastaj gjithë. Me ndryshimet ligjore bëhet edhe një herë tentativ të rikthehemi në momentet e para. Pra, qëllimi është i qartë, drejtësia të kaloj dhe jure në duart e Ramës, se de facto është në duart e Ramës, ka arritur me presione, me bilet duke përdorë më shumë se çdo gjë tjetër të ashtu quajturin ligjë vetingut, ju bëjë presion gjyqtarëve, prokurorëve, gjithë institucioneve drejtësisë. Pra, ajo që tha zoti Basha, edhe njëri përsërisë nuk ka asgjë të re. Po me qënë se në akuzojnë se nuk duan vetingut, zoti Basha e tha urdhroni, ajde të bëjmë qeverin tektike, të cojmë këtë kusht që sot kërkon jo vetëm opozita, për gjithë shqiptarët për zgjedhjet tjera dhe të ndershme, dhe pastaj të rregullojmë dhe 7 ligjet, dhe pse jo, të votojmë vetimun. Fakti është që ju keni miratuar me votat të përbashkëta një nga ligjet. Doni që të rishikohet edhe ky ligj, pra përse kërkoni amendim të 7 ligjeve pikërisht tani mbasi kërkuat dhe qeveri teknike? Pse nuk i kërkuat më përpara? Nuk ka asnjë ligj të votuar bashkarisht me majorancën. Ligjet, nuk e dini, qoftë se kanë ai ligj parëndësishëm, sepse ju e dini që ligjin për vetingun e quam në gjykatë kushtetuese, pikërisht sepse ishte antikushtetues dhe vazhdon të jetë antikushtetues. Pavarësisht se çfarë vendimi mori gjykata kushtetuese. Është një nga ligjet e 7 ligjeve organike, por kalojmë. Sot parlamenti është zhvilluar në shesh. Ndërkombëtarët deri ditën e djeshme kanë bërë shumë presion që ju të ishit në sallën e parlamentit. Keni pasur ndonjë reagim tjetër nga ndërkombëtarët sot? Ne ishim. Nga grupi juaj parlamentar. Ne ishim në parlament, bile, më kam thënë vend tjetër, nuk kam qenë ndonjëherë në një parlament më përfaqësues se ai sotmi. Parlamenti nuk është një sallë, nuk janë disa sekretare, nuk janë disa tavolina me mikrofon. Jo, parlamenti është vendi ku grumbullohen përfaqësuesit e popullit për të mbrojtur interesat e qytetarëve që i kanë zgjedhur. Dhe jeni të bindur që sot parlamenti ishte tek ajo që tashmë ne e quajmë çadra e lirisë dhe aspak aty ku ishin mbledhur të zgjedhurit e Edi Ramës. Çadra jon kishte brenda qytetarët, diskutonte problemet dhe hallet e qytetarëve. Në çadrën e Edi Ramës ishin mbledhur ata që për ditë po i shohim dalin
me krime, monstruoze, si që ne i kemi denoncuar prej kohësh, deputet e krimit, korupcionit dhe pjesa që ju vjen vërdal. Pra, parlament më përfaqësues se ai ku ishim ne sot e përsëris, unë nuk kam parë në njerë. Përsa e përket taktikës tuaj dhe protestës tuaj, Zoti Berisha tha 3 ditë më parë, nuk do të ketë bojkot të zgjedhjeve. Ju keni deklaruar dhe natyrisht dhe Zoti Basha që nuk do të ketë zgjedhje në 18 qershor. Çfarë do të ketë atëherë? Sepse... Nuk ka asnjë kundërshtim midis dy thënieve. Edhe ajo e Zotit Berisha dhe ajo e Zotit Basha. Është e vërtet që ne kemi hyrë në një rrugë e cila nëse nuk do të marri reflektim nga qeveria, nëse nuk do të ketë një reagim pozitiv nga Edi Rama, atëherë do të çojë në një situatë që nuk është e pranueshme për askënd. Sikur qeveria të vazhdojë të qëndrojë kokfort, arrogante, si deri më sot, mos kërkoj të ndryshoj asgjë, pavarësisht protestës, pavarësisht për shkazimit që do ketë protesta, sepse protesta sa po ka filluar në vizja, atere, akti i fundit është që në 18 qershor në Shqipëri nuk do të votohet, nuk do të ketë zgjedhje, nuk do të ketë proces zgjedhor. Mendoj se kaq është e qartë. Ju do të rrihni komisionerët nga qendrat e votimit. Nuk do të ketë për shumë arsye. Nuk do të mundet Edi Rama të zhvilloj proces zgjedhor me 18 qershor. Dhe këtë ta ketë të qartë dhe të sigurt. Zoti Paloka, ndoshta për dikë ky tingëllon si destabilitet? Më fal, në një vend ku kërcënohet vota e lirë, kemi stabilitet. Në një vend ku qytetarët dhunohen çdo ditë, grabiten çdo ditë nga qeveria, kërcënohen me banda dhe me kriminal të rrezikshëm që polirohen çdo ditë nga kjo qeveri, pikërisht për t'i përdorur në zgjedhje. Në një vend ku droga është përgjigja që jep qeveria qytetarëve, ku kërcënohet me paratë e drogës, blien dhe votat e qytetarëve. Ky është stabilitet. Dhe vetëm ajo që kërkojmë ne, zgjedhjet tjera dhe të ndershme janë destabilitet. Po, nëse është destabilitet, ashtu qoftë. Do ta merrni riskun përsipër duke pasur parasysh reagimin e ndërkombëtarëve, të cilët gjithmonë janë institucional, kërkojnë që forcat politike ta bëjnë luftën e tyre në parlament, që zgjedhjet të zhvillohen, që mbas zgjedhjeve ju të kontestoni për paqartësitë apo për defektet që keni vërejtur në zgjedhje. Pra, do të merrni riskun që të gjitha këto çka thashë, mos t'i bëni dhe t'i qëndroni idesë tuaj? Sipas sa që thatë ju, duke interpretuar atë që thonë ndërkombëtarët, ne duhet presim që të na i vjedhin zgjedhjet, si që tha një kolegu im sot në parlamentin e qytetarëve, ne të presim sa të vdesi, po supozojmë zgjedhjet si njeri, vdesi dhe pastaj të shkojmë e ta qajmë. Nuk do të lemë vdesi, sepse një popull që qanë pastaj me vones votën e lirë, është i dështuar. Absolutisht jemi të vendosur, dhe nuk do të lejojmë edhe njëherë përsëris që me këtë qeveri, e cila është garante e krimit, e cila është jo garante, por është nxitësja e krimit, është stimulusja e bandave, sepse në fund fundit është vetë një band, bile një mbi një super band, të shkojmë zgjedhje. Nuk mund të zhvillohen zgjedhje. Janë disa shembuj që na kanë treguar se çfarë ndodh. Dibra ishte e fundit. Kështu që ne nuk kemi më asnjë dilemë. Na dëgjova sot që u fol pati gjoja një tolerim të Ramës dhe tha mund ta diskutojmë numrimin elektronik. Iku koha e dialogut. Kemi një vit, të paktën një vit që i kemi kërkuar, kemi paraqitur kushtet tona për zhvilluar, nuk po themi zgjedhje të tjera dhe të ndershme se në Shqipëri mund duket si gjë e madhe, po zgjedhje të besueshme. Që të gjitha palët, sepse këtu ajo që mungon është besueshmëria, midis gjithë palëve, dhe ka arsye pse. Pra, ne i kërkuam 10 kushte me të cilat zgjedhjet bëheshin besueshme. Nuk i pranoi për një vit me indiferencë, me arrogancë në disa raste, përgjigje se nuk do të ndodhë të asgjë. I la, ushtyn, reforma zgjedhore nuk u bë, komisioni që ishte ngritur, zvarite dhe talli, sepse ka vënë aty një palaço që e përdorë si lolo sa eri duhet, dhe tashim pas një viti, na thonë dialog. Dhe dialogu u zhvillo kam parlament. Po për një vit,
Pse nuk ujtuan këta për dialogun, po ujtuan të ashtë që ne jemi në rrugë. Nuk kam më këthim, nuk kam as dialog, as diskutime për gjëra ansore. Numërimin elektronika i zotria e ka në kod, nuk ka nevoj të shnojmë kod. Numërimi elektronik është që në 2013 në kod, e kishte detyrim të zbatonte që kur ka ardhë në qeveri, dhe nuk ka bërë asnjë lëvizje. Dhe të ashtë thotë, hajde të amendojmë numërimin i. Jo, nuk ka më asnjë diskutim në këtë çështje. Zgjedhjet do bëhen pak të qeveri, ndryshe nuk ka zgjedhje. Dakord, ju thoni që zgjedhjet do bëhen pak të qeveri, ndryshe nuk ka zgjedhje, ndërkohë ka qenë zoti Dukaj, cili është aleat me ju, që i ka nisur një letër kryeparlamentarit Meta, duke i bërë ftesë që të bëhet pjesë e qeverisë teknike. Nuk e di nëse i keni ndjekur reagimet e zotit Meta, kryesisht dhe mbas mbledhjes së kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Si ju duket Meta dhe e prisni Metën të bashkohet me idenë e qeverisë teknike? Unë mendoj se kanë dhënë përgjigje për këtë dhe kryetari i Partisë Demokratike. Zoti Duka sigurisht ka drejtën të ndërmarrë iniciativa, është kryetari i një partie, ka partinë e tij. Dhe tash ka drejtën e iniciativës dhe ai. Sa për çfarë presim ne nga LSI-a apo nga partitë tjera, ne kemi shprehur qartë. Kushdo që i bashkohet kësaj çështje të madhe, që janë zgjedhjet e lira në Shqipëri, është i mirëpritur. Edhe Meta. Qoftë absolutisht edhe Meta, nëse kërkon të bashkohet kësaj çështje. Ktu nuk flitet për koalicione, që mos i ngatrojnë gjëra. Bëhet fjalë për të mbështetur një çështje që nuk e kundërshton dot askush. Askush, bile as Rama vet sot nuk guxon ta kundërshtojë këtë çështje. Po bën lojrat e tij të zakonshme. Zgjedhjet e lira të ndershme, mos harojmë se ka qenë një ministër i LSI-s që ju bashkua akuzave të Partisë Demokratike vetëm para disa ditësh dhe akuzoi Ramën se do të vjedh jo vetëm votat e opozitës, por dhe vetë votat e LSI-s që ka sot alat. Dhe kjo nuk është akuzë e vogël. Një ministër i qeverisë akuzon kryeministrin se do i vjedh votat alatëve. Çfarë ndodh me të tjerë? Qartë, pra jeni në pritje të një përgjigje të Metës, le të themi, nëse... Jo, nuk thash të, vjen keq. Unë thash, jemi në pritje që të na mbështesin gjithë, jo vetëm Meta. Meta, për mua se më kam bërë pyetje dhe gazetarët e tjerë, a pris një shpëtim nga Meta në këtë çështje? Në fakt, shpëtimi do ishte për Metën, nëse do shkëputej nga Rama, nëse doni mendimin tim. Nuk presim ne shpëtim, nuk presim ne të na shpëtoj Meta. Meta duhet shpëtoj veten. Sepse sot janë përgjegjës të dy njësoj dhe ai dhe Rama për gjithçka ka ndodhur në Shqip, pavarësisht kundërshtimeve këtu apo atje që është përpjekur të bëjë LSI-a. Në fund fare Rama është në qeveri me votat e LSI-s. Pra, shpëtimin nga largimi i Ramës e pret Meta, jo ne. Si do të vazhdoj protesta? Kur do të ketë një protest tjetër të madhe? Kam idenë që është hedhur ideja që njërën ka qëko do të ketë nga një protest masive dhe pastaj vazhdimësia si që ka kaluar kjo javë. Ne, çadra do tjetë, sepse çadra është simbolike, nuk pra përfajson lëvizjen, përfajson protestën. Protesta ishte ajo e 18 shkurtit, gjithë e ndoqën, pjesmarjen dhe frymën e asaj proteste, sigurisht që ne nuk prisnim që Edi Rama që me 18 shkurt dilte me vrapë dhe thonte po dorëzoi qeverinë, nuk e presim as ta bëj sot, as nesër, por absolutisht do të ketë përshkallëzim të protestës me forma të ndryshme, shtrirje të protestës në gjithë Shqipërinë dhe në fund fare, nëse Rama nuk do të reagojë, kjo do të ketë fatkeqësi vetëm për të. Dakord, por mund të ketë edhe një fund tjetër kjo protest? Kam parasysh grevën e socialistëve që përfundoi me një darkë tek krokodili në Strasburg. Nuk kanë asnjë ngjashmëri. Do ketë kompromis, metaforë, them, do ketë një kompromis ndoshta kjo protest në fund? Nuk kanë ngjashmëri. Siç nuk kanë ngjashmëri protesta jonë me protestat e Ramës, sepse është përpjekur Rama ta paraqesë në favor të tij mënyrën se si ne protestuam, tha ne nuk vrasim, tha ne nuk kemi si Partia Demokratike që vriste njerëz. Jo, ndryshimi nuk është aty. Ndryshimi është që ne nuk nxisim. Ne nuk erdhim koka turku që të marrin karriget e pushtetit për ne.
Si Rama 21 janar. I drueni një kompromisi? Nuk ka ngjashmëri edhe njëherë, sepse Rama atë protestë e ngriti në një kohë që humbi karigen e tij. Dhe e mbani mend atëre, çfarë kërkesash absurde kishte. Njëherë thonte hapni kutit ose largohuni, pastaj ishte një protestë e bërë mbrapa. Basi kishte humbur, jo thjesht mbrapa zgjedhje, mbrapa aktit. Basi kishte humbur, thonte tashi, unë dua të m'jepni atë që humba. Ne jemi në kushtet tjera, ne jemi para zgjedhjeve, kemi para lajmëruar, kemi argumentuar dhe kemi faktuar që me këtë qeveri nuk mund të bëhen zgjedhje, kemi kërkuar kushte, që në fakt peconin qeverin, jo ne, jepnin mundësia saj të zhvillon të zgjedhjet, nuk ne kam pranuar atë kushte, dhe sot jemi për balë, në kam futur në cep. Jemi të vendosur me shpatula pas murit. Ne nuk mund të ecim brapa dhe sikur duam. Jemi tek cepi murit. Në kam shtetur kjo qeveri, në cep murit, nuk mund të ecim brapa. Në fakt, juve gjithmonë keni qenë një krale, të themi, radikal në Partinë Demokratike, keni qenë gjithmonë përfaqësuesi i veprimit. Gjatë gjithë dinamikës së këtyre viteve opozit, keni qenë më i drejtë për drejtë, si thua, keni anashkaluar këto rrugët diplomatike, politike, dhe i keni rënë në kokë që duhet një luftë frontale, politike, flasë me Partinë Socialiste, por reagimi Ramës ka qenë, le të themi, paksa i qetë. Ditë në parë ju futi dhe në Facebook, ditët e tjera ka thënë le të protestojnë, si u duket që ndrimi ti mendoni që Rama do të marri seriosisht, do të marri mesazh në protestës tuaj, kam parasysh që është në një majorancë solide, me numrat e duhur, edhe mund t'ju lëri që të vazhdoni të protestoni në të drejtën tuaj, faktikisht po ju lë të protestoni. Që Rama e ka marrë mesazh në protestës, për të jam i sigurt, sepse atë që bëri në Facebook e bëri nga Kosova. Kjo është ajo që simbolizon Ramën. Prandaj, për mesazhin e 18 shkurtit, aje e ka marrë dhe e ka marrë të plot, jam i bindur. Por nëse, me kam thënë dhe herë tjetër, nëse do të mendoj se të shi ndodhi ajo me 18 shkurt, hiku protesta, këta përrinë çadër, ka muzikë, si që shofë që interpretojnë ca media që i kontrolon aji, edhe do kaloj këshu me qetësi. Qofse do të amendoj ashtu, dhe ca më keqë, do përgjigje dhe me arogancë në një moment, se kjo zbutja ti nuk i vjen kur nga dëshira, kur, i vjen vetëm kur është i trëmbur. Por nëse, edhe njëre them, nëse me kalim në ditë dhe do mendoj që e kaloj të keqen, dhe të ashtu ka aty vetëm një qadër me njërës që do gjojnë muzikë dhe nga njërë më lidhe në shajnë Ramën, do tjetë për të keqet ti. Nuk kemi mbledhur aty thjesht për të ndenjur në çadër. Jemi aty të vendosur për të çuar Ramën në shtëpi. Dhe një gjë që dua ta qartësoj, se me që më kujtuan këto qilet që bëhen nëpër media, ne nuk kërkojmë pushtetin. Nga ajo çadër nuk presim nxjerrim lulzim bashën kryeministër. Jo. E vetë nga gjë që kërkojmë për vete dhe për gjithë shqiptarët janë zgjedhjet e lira. Rama t'ju krijoi mundësinë shqiptarëve, me që ka kaq besim, me që është i bindur që e duan akoma shqiptarët mbas 4 vitesh, t'ju krijoj mundësinë të votojnë lirshëm dhe shqiptarët e të zgjedhin. Do t'i japim prapë 1 milion shkelma apo shuplaka opozitës, apo do ja kthejnë Ramës. Unë i falenderoj, zoti Paloka, për opinionet që ndatë. Ju thoni protesta do të vazhdoj, kështu që do të kemi mundësi dhe herë të tjera që të diskutojmë vendimarjet e opozitës në lidhje me këtë protest dhe me zgjedhjet.